Një Kronikave, kapitulli 6. Bitë e Levit ishin Geshomi, Kehathi dhe Merari. Bitë e Kehathit ishin Amrami, Icari, Hebroni dhe Uzieli. Bitë e Amramit ishin Aroni, Mojsiu dhe Mirjami. Bitë e Aronit ishin Adabi, Abihu, Eleazari dhe Ithamari. Eleazarit i lindi Finehasi, Finehasit i lindi Abishua, Abishuas i lindi Buki, Bukit i lindi Uzi. Uzit i lindi Zerajahu, Zerajahu ti lindi Merajothi, Merajothi ti lindi Amarjahu, Amarjahu ti lindi Ahitubi, Ahitubi ti lindi Tsadoku, Tsadoku ti lindi Aimatsi, Aimatsi ti lindi Azarjahu, Azarjahu ti lindi Johanani, Johananit i lindi Azarjahu, ai shërbeu si prift në tempullin që Salomoni ndërtoi në Jeruzalem. Azarjahu ti lindi Amarjahu, Amarjahu ti lindi Ahitubi, Ahitubi ti lindi Tsadoku, Tsadoku ti lindi Shalumi, Shalumi ti lindi Hilkiahu, Hilkiahu ti lindi Azarjahu, Azarjahu ti lindi Serajahu, Serajahu ti lindi Jehotsadaku. Jehotsadaku shkoi në mërgim, kur Zoti çoi në robëri Judën dhe Jeruzalemin me anë të Nebukadnesarit. Bitë e Levit ishin Geshomi, Kehathi dhe Merari. Këta janë emrat e bijve të Geshomit: Libni dhe Shimei. Bitë e Kehathit ishin Amrami, Icari, Hebroni dhe Uzieli. Bitë e Merarit ishin Mahli dhe Mushi. Këto janë familjet e Levit sipas etërve të tyre. Geshomi pati si djalë Libnin, bitë të cilit ishte Jahathi, bitë të cilit ishte Zimahu, bitë të cilit ishte Joabi, bitë të cilit ishte Ido, bitë të cilit ishte Zerahu, bitë të cilit ishte Jatherai. Bitë e Kehathit ishin Aminadabi, bitë të cilit ishte Koreu, bitë të cilit ishte Asiri, bitë të cilit ishte Elkanahu, bitë të cilit ishte Ebiasafi, bitë të cilit ishte Asiri, bitë të cilit ishte Tahathi, bitë të cilit ishte Urieli, bitë të cilit ishte Uziahu, bitë të cilit ishte Shauli. Bitë e Elkanahut ishin Amasai dhe Ahimothi, bitë të cilit ishte Elkanah, bitë të cilit ishte Cofaj, bitë të cilit ishte Nahathi, bitë të cilit ishte Eliabi, bitë të cilit ishte Jerohami, bitë të cilit ishte Elkanahu. Bitë e Samuelit ishin Joeli, i parlinduri, dhe Abia, i dyti. Bitë e Merarit ishin Mahli, bitë të cilit ishte Libni, bitë të cilit ishte Shimei, bitë të cilit ishte Uzahu, bitë të cilit ishte Shimea, bitë të cilit ishte Hagia, bitë të cilit ishte Asajahu. Këta janë ata që Davidi caktoi për shërbimin e këngës në shtëpinë e Zotit, pasi u gjet një vend preje e arkës. Ata ushtruan shërbimin e tyre me këngë përpara tabernakullit të çadrës së mbledhjes, derisa Salomoni ndërtoi shtëpinë e Zotit në Jeruzalem, dhe shërbenin sipas rregullores që u ishte caktuar. Këta janë ata që kryenin shërbimin dhe këta bitë e tyre. Nga bitë e Kehathitit ishte Hemani, këngëtari, biri Joelit, biri Samuelit, biri Elkanahut, biri Jerohamit, biri Elielit, biri Toahut, biri Tsufit, biri Elkanahut, biri Mahathit, biri Amasait, biri Elkanahut, biri Joelit, biri Azarjahut, biri Sofonias, biri Tahathit, biri Asirit, biri Ebiasafit, biri Koreut, biri Icarit, biri Kehathit, biri Levit, biri Izraelit. Pastaj vinte i vëllai Asaf, që rrinte në të djathtë të tij. Asafi, biri i Berekiahut, biri Shimeut, biri Mikaelit, biri Basejahut, biri Malkiahut, biri Ethnit, biri Zerahut, biri Adajahut, biri Ethanit, biri Zimahut, biri Shimeit, biri Jahathit, biri Geshomit, biri Levit. Bitë e Merarit, vëllezërit e tyre, qëndronin në të majt dhe ishin Esani, biri Kishit, biri Abdiut, biri Malukut, biri Hatshabjahut, biri Amatsjahut, biri Ilkiahut, biri Amcit, biri Banit, biri Shemerit, biri Mahlit, biri Mushit, biri Merarit, biri Levit. Vëllezërit e tyre, levitët, ishin caktuar për çdo lloj shërbimi në tabernakullin e shtëpisë së Perëndisë. Por Aroni dhe bijtë e tij ofronin flime mbi altarin e holokausteve dhe mbi altarin e temjanit, duke bërë gjithë shërbimin në vendin shumë të shenjtë dhe për të bërë shlyen për Izraelin, sipas gjithë atyre që kishte urdhëruar Mojsiu,
shërbëtori Perëndis. Këta ishin bijtë e Aronit: Eleazari, biri të cilit ishte Finehasi, biri të cilit ishte Abishua, biri të cilit ishte Buki, biri të cilit ishte Uzi, biri të cilit ishte Zerahia, biri të cilit ishte Merajothi, biri të cilit ishte Amarjahu, biri të cilit ishte Aitubi, biri të cilit ishte Cadoku, biri të cilit ishte Aimaci. Këto ishin vendet e banesave të tyre, sipas ngulimeve të tyre në territoret e tyre, që u dhanë me shorbive të Aronit, të familjes së Keathitëve. Atyre u dha Hebroni në vendin e Judës me tokat përreth për të kullotur. Por arat e qytetit dhe fshatrat e tij ju dhan Kalebit, birit e Jefunehut. Bijve të Aronit ju dha Hebroni, një ndër qytetet e strehimit, Libnau me tokat e tij për kullot, Jatiri, Eshteoma me tokat e tij për kullot, Hileni me tokat e tij për kullot, Debiri me tokat e tij për kullot, Ashani me tokat e tij për kullot, Beth Semesho me tokat e tij për kullot. Nga fisi i Benjaminëve morën Gebën me tokat e tij për kullot, Alemethin me tokat e tij për kullot dhe Anathothin me tokat e tij për kullot. Të gjitha qytetet që u ndan midis familjeve të tyre ishin gjithsej 13. Pjesës tjetër të bijve të Keathit ju dhanë me short 10 qytete nga ana e familjes së Fisit, që u morën për gjysmës së Fisit, domethënë nga gjysma e Fisit të Manasit. Bijve të Geshomit, sipas familjeve të tyre, ju dhanë 13 qytete, që morën Fisit të Isakarit, nga fisi i Asherit, Fisit të Neftalit dhe Fisit të Manasit në Bashan. Bijve të Merarit, sipas familjeve të tyre, ju dhanë me short 12 qytete, që morën Fisit të Rubenit, Fisit të Gadit dhe Fisit të Zabulonit. Kështu bijtë e Izraelit u dhanë Levitëve këto qytete bashkë me tokat e tyre për kullot. Ata u dhanë me short këto qytete, që janë përmendur me emër, dhe që u janë marrë Fisit të bijve të Judës, Fisit të bijve të Simeonit dhe Fisit të bijve të Benjaminit. Disa familje të bijve të Keathit patin qytete në territorin që ju caktua atyre, dhe që u morën nga fisi e Efraimit. Ata u dhanë atyre dhe Sikemin, një ndër qytetet e strehimit, me tokat e tij për kullot në krainën malore të Efraimit, dhe Gezerin me tokat e tij për kullot, Jokmeamin me tokat e tij për kullot, Betharonin me tokat e tij për kullot, Ajalonin me tokat e tij për kullot, Gatrimonin me tokat e tij për kullot, dhe nga gjysma e fisit të Manasit, Anerin me tokat e tij për kullot, Bileamin me tokat e tij për kullot, ju dha pjesës tjetër të familjes së bijve të Keathit. Bijve të Geshonit ju dhanë, duke i marrë nga familja e gjysmës së fisit të Manasit, Golanin në Bashan me tokat e tij për kullot dhe Ashtarothin me tokat e tij për kullot. Nga fisi i Sakarit, Kedeshin me tokat e tij për kullot, Daberathi me tokat e tij për kullot, Ramothin me tokat e tij për kullot dhe Anemin me tokat e tij për kullot. Nga fisi i Asherit, Mashalin me tokat e tij për kullot, Abdonin me tokat e tij për kullot, Hukokun me tokat e tij për kullot dhe Rehobin me tokat e tij për kullot. Nga fisi i Neftalit, Kedeshin në Galile me tokat e tij për kullot, Hamonin me tokat e tij për kullot dhe Kiriathaimin me tokat e tij për kullot. Bijve të tjerë të Merarit ju dhanë, nga fisi i Zabulonit, Rimonin me tokat e tij për kullot dhe Taborin me tokat e tij për kullot. Matan Jordanit, pranë Jerikos, në lindje të Jordanit, nga fisi i Rubenit, Beceri në Shedëtir me tokat e tij për kullot dhe Jaatsahu me tokat e tij për kullot, Kedemothi me tokat e tij për kullot dhe Mefathi me tokat e tij për kullot. Nga fisi i Gadit, Ramothi në Galad me tokat e tij për kullot, Mahanaimi me tokat e tij për kullot, Heshboni me tokat e tij për kullot dhe Jazeri me tokat e tij për kullot.